unë dëshiroj të them se spari më vjen shumë mirë që ne sot hedhim një hap të rëndësishëm, jo formalisht, duke i vendosur të katër të rënët e 1 janarit aty ku ata e kanë vendin në altarin e Atdheut, si dëshmitar të një kohë dhe të një historie ku humbën jetën, jo rastisht, por sepse besuan tek të drejta dhe lirit e tyre dhe protestuan për drejta dhe lirit e tyre. Nga në tjetër, pavarësisht se në këtë moment nuk ka shumë për të thënë për rezultatin, përfundimtar, unë ndjem realisht krenar që ka shumë për të thënë për përpjekjen për të arritur të rezultatit përfundimtar, që është krijimi një sistemi drejtësie që bën drejtësi dhe ndarja përfundimtare e drejtësisë nga të qenit mallë që shitet dhe që blihet. Dhe nëse sot mja me emocionet dhe me të gjithë nga kesën e halëve të përditshme nuk jep kësaj force politike dhe kësaj shumice të gjitha kredite merituara për hapjen e kutis Pandorës, faktikisht hapjen e pusetave të mbyllur hermetikisht të gjithë nën tokës së lumit, e nesërmja nuk ka asnjë diskutim që do ta vulos si rol historik gjithçka që ne kemi bërë dhe po bëjmë qysh se kemi hapur kapitullin e pastrimit të sistemi drejtësis dhe të transformimit ti. Dhe fundit, unë gjithsesi ndje mirë edhe i për një fakt tjetër. Ne nuk kemi pasur mundësi që të bëjmë më shumë. Por kemi bërë gjithë shka kemi mundur për të mos i lënë vetëm të gjithë të afërmit, familjarët dhe me gjitha fëmijët e të rënve të 1 janarit, qka na jep atë lehtësimin e nevojshëm për të qënë për para kujtimit të tyre, jo me kokën ullur për këtë pjesë. Nuk jemi ende me kokën lartë, përsa ko i gjithë këtë proces që përshkrova nuk ka përfunduar, dhe përsa ko ka ende lumë për të pastruar, dhe përsa ko ata që janë pastruar nga sistemi akoma nuk kanë dhënë llogari, por pa tjetër që mund t'i shohim në sy për gjithçka që në është dashur të bëjmë, për gjithçka që bëjmë dhe për gjithçka që do bëjmë për gjithë familjet e tyre. Sot ne ju dorëzojmë familjeve simbolin e dëshmojit Atdheut për dashurit e tyre dhe jam i bindur që
prania atij simboli në të katër shtëpit do të jetë një pikë e dukshme referimi për vështrimin e fëmijëve kur të mendojnë për prindet e tyre, jo thjesht në sensin e vlerësimit, por në sensin e besimit që drejtësia do ta bëj të sajën. Dhe ata të cilët i vranë për herë të dytë dhe i vranë në bashkëpunim me njëri tjetërin me palë të treta, të veshur në togën e zezë të gjukacve, do përgjigjen. Do përgjigjen si do përgjigjen të gjithë gjukacit dhe prokurorët që sot janë angazhuar fort për ta bërë 25 prilli një referendum kundër kësaj qeverie, bashkë me udhëheqësin e referendumit. Po këtu nuk është koha për të folur për këtë, është koha për të kaluar tek dhënia e këtyre simboleve të katër familjeve dhe për të shprehur jo vetëm urimin që i përjetëshëm të jetë kujtimi i tyre, por edhe bindjen se kujtimi i tyre do të jetë i përjetëshëm. Certifikatën e dëshmojt atë dheut Ziver Beqir Veizi, kam privilegjin të dorëzoj anës 10 vjetë pas asaj dite kur lodët e anës morën dhe në dhe i pa e gjithë bota. Sot ana është 10 vjetë më e rritur dhe pa tjetër edhe 10 herë më e vendosur që me studimet e saj, me përpjekjet e saj, të jetë vajza e denjë për cilën jati do të ishte shumë krenar, po ta shikonte. Dëshiroj që të ftoj kryetarin e kuvendit për të vazhduar dhënien e simboleve. Jepet titulli Dëshmëria e Dheut, Faik Myrdhejt. Ministri i Mbrojtjes për të dhënë simbolin tjetër. Jepet certifikat e dëshmorit atë dheut e Kuran Halim Deda. Ministre Drejtësisë. I jepet certifikatë e dëshmorit atë dheut Alex Nduenika. Dhe kam derin t'ja japë bashkëshortes.
duke ju falendëruar me shumë mirënjohje për jo vetëm pranimin, por edhe të gjithë mirëkuptimin, të gjithë këtë marrëdhënie që ju na keni dhënë privilegjin të kemi me të gjithë ju dhe duke ju siguruar që unë dhe të gjithë kolegët që janë këtu sot së bashku me ta që mungojnë për shkak të kushteve në të cilat jemi detyruar të mblidhemi me numrat të reduktuar, kemi qënë, jemi dhe do t'jemi njësoj si ishit ju, sa herë që vjen fjala apo vjen puna për të adresuar këtë çështje ende të hapur. Dhe dua të ndaj me ju besimin tim që në çështje drejtësisë, edhe në këtë çështje, sot për Shqipërinë vlen më shumë ndoshta se sa në çdo rast tjetër fjala e mençur e popullit që drejtësia njësoj si vërteta vonon po nuk haron asnjëherë. Shumë faleminderit dhe ju ftoj të bëjmë së bashku rritjen e nderimit në vendodhjet e ngjarjes.